Shkojmë live në këto qaste në Partinë e Lirisë, aty ku ndodhet kolegja Raziela Myslimaj, e cila do të na përshkruaj edhe momentin e mbërritjes së Yuri Kim. Ajo ndodhet aty tani, apo jo, ambasadorja e SBA-ve në një takim në Partinë e Lirisë, Raziela. Po, Sidorela, vetëm pak minuta më parë ka mbërritur ambasadori amerikan Yuri Kim për të takuar kreun e Partisë së Lirisë zotin Meta, i cili gjithashtu mbërriti në Seli pak minuta para mbërritjes së ambasadores Yuri Kim. Ky është takimi i tretë që ambasadoria Yuri Kim po zhvillon ditën e sotme, sikundër e kemi thënë edhe në lidhjen e parë, më herët ka zhvilluar një takim me sekretarin e përgjithshëm të Partisë Socialiste në Selin Roz, po ashtu ka takuar në kryesinë e kuvendit edhe Enkeleda Libeajn, si kryetari grupit parlamentar të Partisë Demokratike. Këto takime, Sidorela, kanë ardhur në vazhdim e le të themi zhvillimeve politike në vend dhe situatës parazgjedhore të 14 majit. Zoti Gjiknuri dhe zoti Ali Beaj kanë zbardhur diçka nga takimi që kanë patur me ambasadoren Kim përmes postimeve në rrjetet sociale. Nëse më lejon të citoj vetëm një pjesë të asaj çka kanë shkruar dy përfaqësuesit e partive kryesore, zoti Gjiknuri i thot se pata kënaqësin do mirëprisja në selin e Partisë Socialiste, ambasadoren e Shteteve të Bashkuara të Amerikës, zgjedhjet vendore të 14 majit, situata politike në vend dhe rekomandimet e OSBE-ODIR kanë qenë në fokus të këtij diskutimi dhe të këtij takimi. Zoti Gjiknuri ka theksuar gjithashtu se ka garantuar ambasadoren Yuri Kim se Partia Socialiste do të kontribuojë maksimalisht në mënyrë që zgjedhjet e 14 majit të zhvillohen në përputhje me standardet ndërkombëtare. Po ashtu edhe Enkeleda Libeaj ka reaguar dhe ka bërë një, le të themi, ka zbardhur disa detaje nga takimi me ambasadorin Kim përmes një postimi në Twitter. Në fakt, zoti Libeaj e ka cilësuar si një takim shumë të frytshëm dhe miqësor me ambasadorin e Shteteve të Bashkuara në Tiranë, ku ka theksuar se është diskutuar sa i përket po ashtu situatës politike në vend, zgjedhjeve vendore të 14 majit, adresimeve dhe problematikave të ngritura më herët nga OSBE-ODIR, po ashtu edhe shqetësimeve sa i përket pastërtisë së figurës së kandidatëve apo përdorimit të administratës në zgjedhje. Zoti Ali Beaj ka shkruar se garantova ambasadoren amerikane Yuri Kim në emër të Partisë Demokratike se po ashtu do të kontribuoj maksimalisht për të zbatuar të gjitha rekomandimet e OSBE-ODIR, përfshirë edhe rolin e medias gjatë fushatës elektorale. Ky takimi i tretë i ambasadores amerikane Yuri Kim duket se do të jetë po në të njëjtën linjë sa i takon zgjedhjeve vendore të 14 majit. Në përfundim të mbledhjes, Sidorela, do të përpiqemi ndoshta të shkëpusim. Po, do jemi përsëri bashkë, në momentin që do të ketë daljen e saj edhe në një koment nga ana e Metës. Faleminderit, Raziela.